përshëndes të gjithëve të nderuar shikues dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ këtu në News24 me njëherë pas titujve kryesor. Vetëm pak orë pas marrëveshjes së arritur me Lulzim Basha, kryeministri Rama sulmoi PD-n duke cilësuar një kërcënim të madh për vendin sepse nuk di të bëjë shtet, por vijoi duke thënë se instalimi i dialogut politik do të ndryshojë klimën në vend. Në mërin e reagimeve për marrëveshjen e Rama Basha ka socialistë që shohin gabimet tek ajo dhe bëjnë ironi. Britanikja The Economist analizon krizën që ka plojë vendet e Ballkanit, përfshi dhe Shqipërinë, si dhe përpjekjet e Shteteve të Bashkuara për të zgjidhur ato. Sipas SHBA dhe BE, kanë qenë vazhdimisht të shqetësuar lidhur me ndikimin e Rusë në Ballkan. Presidenti amerikan nuk ka thënë disa zyrtarëve rusë se shkarkimi nga detyra i kreut të FBI-s James Comey e ka lehtësuar nga presioni lidhur me çështjen e ndërhyrjes ruse në zgjedhjet amerikane. Ai sulmoi ashpër edhe emërimin e një prokurori të posaçëm, duke thënë se gjithçka është gjueti shtrigash. Vjojmë më gjërësisht me lajme të mbledhje urgjente me të gjithë deputetët e grupit parlamentar socialist dhe kandidatët për deputet sot pasdite në orën 19 tek Zibraku. Ky është mesazhi që ju ka shkruar në telefon deputetëve dhe kandidatëve për deputet me kërkesë të kryesocialistit Edi Rama. Para përgatitja për fushatën elektorale ka bërë që shefi Salisë Ros të tharras të gjithë ekipin që do të jetë në garën e 25 qershorit. Në fokus do të jetë organizimi i fushatës dhe koordinimi i saj në të gjithë territorin, prandaj jeni të lutur për të qenë të pranishëm, thuhet më tej në njoftim. Kjo mbledhje urgjente përveç shpërndarjes së detyrave për gjithë secilin prej tyre deri në detaje do të pasohet edhe me një darkë. Vendimi për të ribërë edhe një herë bashkë vetëm disa ditë pas asamblesë që parapreu kongresin elektoral vjen pas nënshkrimit të marrëveshjes me rivalin politik Lulzim Basha. Në këtë fushatë elektorale Edi Rama e ka bërë të qartë objektivin Partia Socialiste të marrë më shumë se 71 mandate. Vetëm pak orë pas marrëveshjes së arritur me Lulzim Bashën, kryeministri Edi Rama sulmoi PD-n duke cilësuar një kërcënim të madh për vendin sepse nuk di të bëjë shtet. Këto deklarata kryeministri bëri gjatë bashkëbisedimit me fermerët në Progrër të Korçës. Rama vijoi duke thënë se instalimi i dialogut politik do të ndryshojë klimën në vend. Do të shkojmë në zgjedhje me programin ton, me skuadrën ton, dhe do të kemi përballë Partinë Demokratike që pavarësisht se hyrin zgjedhje mbetet një kërcënim shumë i madh për këtë vend për shkak të mungesës së vizionit, të mungesës së skuadrës dhe të mungesës së aftësisë për të bërë shtet. Din vetëm ta çmontojnë shtetin. Nëse ne ja dalim që të vendosim një nivel të ri dialogu, mirë kuptimi, dhe të mos jemi më një vend qesharak. U duhet vinë shkesët nga hëna që ne takojmë me njëri tjetri, por takojmë normalisht, diskutojmë normalisht, kjo do të përkthehet në një klim komplet tjetër pune për ekonominë, aq më tepër që tani ne kemi realizuar objektivin më të vështirë të këtij mandati. Më të vështirin dhe më të pamundurin në duke. Kemi realizuar fillimin e zbatimit të reformës në drejtësi dhe prokurorët e gjykatës e korruptuar i kanë ditët numëruara dhe do përgjigjen përpara ligjit. Ata herë të parët që kanë qenë njerëz të ligjit edhe ka përdorur ligjin si kërbaç për të ngrënë kulaç. Ju kujtohet që i çojnë plepa atje në Durrës? Po, i mori në për mitingje, ti, shkoni ke plepat, shpejt bëni gjykatës, ktheuni, si u bëgan gjykatës për 6 muaj, duke i marrë në për mitingje, si u bëgan. Kodi penal, kodi civil, kushtetuta, edhe, erdhën nga plepat ata, me anxharë në dorë e filluan.
Në morinë e reagimeve për marrëveshjen e Rama Basha, ka socialistë që shohin tek ajo gabime dhe bëjnë ironi me faktin që postë ministrash dhe drejtorësh do të mbahen nga njerëz teknik të propozuar nga Partia Demokratike. Kështu kreu i Aloiznit Artan Lame, duke i referuar Skënderbeut në një shkrim të Barletit, thotë se nuk është palla ajo që bën kërdin, por dora që e mban. Marrëveshja politike Rama Basha ka shkaktuar një seri reagimesh të eksponentëve të lartë të Partisë Socialiste, veçanërisht atyre që do të lënë detyrat për të zëvendësuar me persona teknik. Deputeti Pandeli Majko e cilëson një veprim të gabuar atë të Edi Ramës për qëllimin e duhur dhe e krahason me një pikturë të cilën e kupton kur e sheh në fund. Edi Rama njihet për veprimet e gabuara për qëllimin e duhur. Pikturat e tij në politik kanë kuptim kur shikohen në fund dhe jo në fillim. Fillimi duket zhgaravin. Marrëveshja Rama Basha ishte një mirëkuptim midis kundërshtarësh për funksionimin e sistemit politik, i cili po vetë mbytej nga pasioni politik. Ai largoi vendin nga dhuna dhe dëshpërimi që do të çonte shoqërinë në drejtim të paditur. Marrëveshja e futi në kutinë e votimit revolucionin opozitar. Aty do të ndahen se kush fitoi dhe humbi. Marrëveshja vë në diskutim fate politikanësh, por jo të ardhmen e Shqipërisë. Më skeptik ishte kreu i Aloiznit Artan Lame, posti të cilit sipas marrëveshjes së arritur i kalon opozitës. Për të ironizuar paktin Rama Basha në një status në rrjetin social Facebook, Lame i referohet historisë së shkruar nga Barleti. Sultan Mehmeti pasi u mund nga Skënderbeu ynë, dëgjon se Gjergji paskësh një pallë të madhe, larë me flori, e cila bënte kërdin mbi kokat e turqve. Atëherë sultani i çon një dërgat që ja kërkon pallën Gjergjit, me çdo çmim. Gjergje dorëzon pallën në dorë të dërgatës, por duke ju thënë, i thoni zotit tuaj që nuk është palla, por krau që e mban, ai që ka bërë kërdin mbi kokat tuaja. Edhe në këtë punën tonë nuk ishte palla. Ligje a përdorim fushate, që na bëri që të fitojmë zemrat e mbi 100.000 familjeve që përfunduan procesin çerek shekullor të legalizimit të pronës së tyre. Ishte krahu, puna e përkushtimi i qindra djemve dhe vajzave që shkuan shtëpi më shtëpi, cep më cep të Republikës që na dhanë këtë rezultat. Ministri i Jashtëm Detmir Bushati komentoi nga Shkodra marrëveshjen e Rama Basha duke cilësuar atë si një hap të rëndësishëm që i hap rrugë votimit reformave që çojnë Shqipërinë drejt Bashkimit Evropian. I pyetur nga gazetarët për një koalicion të mundshëm me Partinë Socialiste dhe Partisë Demokratike, mes tyre pra ai tha se pas 25 qershorit do të ketë një përgjigje të saktë për këtë. Ministri i Jashtëm Detmir Bushati ka vlerësuar marrëveshjen politike PSD duke u shprehur se më në fund vendi do i hapë rruga për reformat e rëndësishme që do të çojnë drejt integrimit në BE. I pyetur nga gazetarët nëse pas marrëveshjes së fundit do të kishte edhe një koalicion PSD, Detmir Bushati nuk ka mohuar kategorikisht një gjë të tillë, ndërsa tha se përgjigje për këtë duhet pritur pas 25 qershorit, kur do të mbahen dhe zgjedhjet parlamentare. Sot për sot çdo parti politike, përfshirë Partinë Socialiste, është angazhuar për të pas një proces sa më drejt, sa më ndershëm. Sa na përket ne, si forcë politike, kemi objektiv për të marrë një numër sa më të madh vendesh në parlament dhe këtu do të jemi pas 25 qershorit. Besoj se do t'i përgjigjemi edhe kësaj pyetje që ju shtrut. Ministri Bushati nuk preferoi të komentojë deklaratën e Ilir Metës se do të ketë surpriza pas marrëveshjes Rama Basha, por la të nënkuptohej se s'mund të ketë asnjë surprizë dhe se me rëndësi është votimi i vettingut dhe stabiliteti i Shqipërisë. Besoj se është në interesin e të gjithëve ne që të bëjmë votimit e duhura javën tjetër në parlament. E kam fjalën për jo thjesht për vettingun, por edhe për ndryshimet për cilat është rënë dakord. Të fillojmë zyrtarisht fushatën zgjedhore, kemi një fushatë sa më dinjitoze dhe shpresoj shumë që të hapim një kapitull 3 pas 25 qershorit, duke u referuar gjithashtu asaj çka është rënë dakord në marrëveshje. Deklaratat e tij ministri Bushati bëri pas prezantimit të konkursit Colors of Albania në Muzeun Kombëtar Marubi, një platformë për mbështetjen e diplomatëve digjital shqiptar në përbot për promovimin e Shqipërisë, historisë dhe kulturës përmes fotografive,
Projekt ky që vjen për të tretin vit radhazi në bashkëpunim të Ministrisë së Jashtme me ambasadën norvegjeze në Kosovë. Britanikja dhe Economist analizon zhvillimet e fundit në 3 vendet e Ballkanit, përfshi edhe Shqipërinë, si dhe përpjekjet e Shteteve të Bashkuara për t'i zgjidhur ato. Sipas saj, kriza politike u zgjidh me vizitën e ndihmës sekretarit amerikan të shtetit, Hoyt Hee. Kjo pasi SBA dhe BE kanë qenë vazhdimisht të shqetësuar lidhur me ndikimin e Rusë në Ballkan. E përditshme angleze The Economist i ka kushtuar një artikull zhvillimeve të fundit në Ballkan, krizave politike në disa nga vendet e rajonit përfshi dhe Shqipërinë, si dhe përpjekjeve amerikane sipas saj për t'i zgjidhur ato. Për muaj të tërë, Kosova, Maqedonia dhe Shqipëria u përfshin në kriza të llojeve të ndryshme, nis artikulli, por gjatë ditëve të fundit peizazhet politike në secilin prej këtyre vendeve u zhvendosën papritmas për të mirë. Politikanët kosovar, të cilët normalisht përbuzin njëri tjetrin, arritën një marrëveshje për të marrë pjesë në zgjedhjen e 11 qershor. Në Shqipëri, një parti që për muaj të tërë kërcënoi se do bojkotonte zgjedhjet, pranoi të merrte pjesë, ndërsa në Maqedoni më në fund presidenti i këtij vendi pranoi të lejonte një parti të formonte qeverinë, duke i dhënë fund bllokimit 5 mujor. Më pas The Economist analizon në detaje zhvillimet në secilin prej 3 vendeve, ndërsa për Shqipërinë thekson faktin se pas muaj të tërë konflikti, e pamundura u bë e mundur, pefas kur udhëheqësit e dy palëve arritën marrëveshje për të marrë pjesë në zgjedhje sikurse ishte planifikuar. Zgjidhjen e krizave politike The Economist e lidh me vizitën e ndihmës sekretarit amerikan të shtetit në rajon, Hoyt Hee. Vizitat e tij mund të kenë ndikuar papritur te politikanët lokal për të gjetur kompromis, thuhet më tej. Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë vazhdimisht të shqetësuar për rritjen e influencës ruse në rajon. Ata shqetësojnë se konflikti në Ballkanin Perëndimor mund të prish politikat e tyre apo dhe t'i detyrojë ata të ndërhyjnë përsëri, siç bën në vitet 90. Me gjithë përmirësimet e fundit, mundësitë për kaos janë sërish të mundshme. Ata do duhet të qëndrojnë ende të përfshirë në rajon, mbyll artikullin e saj The Economist. Një person që mësohet se është agenti shish është vetë plagosur në mbrëmjen e djeshme me armë zjarri. Burimet e policisë bëjnë me dije se ngjarja ka ndodhur dje rreth orës 22:30, ndërsa i plagosuri agenti shish në Tiranë është shtetasi me inicialet AQ, 48 vjeç, banues në Vlorë, i cili ndodhet nën kujdesin e mjekëve. Grupi hetimor po punon për sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Një aksident i rënd ka ndodhur në mbrëmjen e së premtes rreth orës 23:30 në afërsi të fshatit Slabin të Pogradecit, nga ku raportohet se ka dalë nga rruga mjeti kamion tip Benz me targa A362KK me drejtues shtetasinë më 24 vjeç, banues në fshatin Rëmenj Pogradec. Përpasoj ka gjetur vdekjen shtetasi lart përmendur, si dhe është plagosur pasagjeri i këtij mjeti, shtetasi EZ, 20 vjeç, banues në Pogradec, i cili pas marrjes së ndihmës së parë në spitalin e Pogradecit është transportuar në Tiranë për mjekime të specializuar. Nga të dhënat paraprake dyshohet se shkaki i aksidentit ka qenë shpejtësia te normave dhe terreni i vështirë. Pak para mesnate, të shtëna me armë zjarri janë raportuar në qytetin e Vlorës. Të shtënat kanë qenë në ajër dhe nuk është konstatuar asnjë person i lënduar apo dëme të tjera. Ngjarja ka ndodhur në lagjen Hajro Çakërri, pranë vendit të quajtur Pishti i Kaldrëmit, në rrugën që lidh Vlorën me Kaninën. Policia ka mbërritur menjëherë në vend ngjarje, ku ka konstatuar rreth 25 gëzhoja. Nga të dhënat paraprake dyshohet se është gjuajtur në ajër me armë tip Kalashnikov. Policia e cila shkoi në vend ngjarje ka ngritur grupe kontrolli në fshatin Kanin. Policia e shtetit vijon aksionet antidrog në të gjithë territorin e vendit. Gjatë 24 orëve të fundit, në firë skrapare Gjirokastër janë zbuluar dhe blokuar 162.5 kg kanabis sativa. Gjatë këtyre operacioneve është zbuluar dhe një armë, ndërsa në prangat e policisë eran 3 shtetas e 2 të tjerë u shpallën në kërkim. Gjatë 24 orëve të fundit, policia e shtetit ka zbuluar dhe sekuestruar 162.5 kg lëndë narkotike kanabis sativa, e kapur në 3 raste të ndryshme. Në Fier, gjatë operacionit antidrog të koduar Kurtaj, i cili u zhvillua në fshatin Gjeqaj, policia zbuloi në banesën e vëllezërve Altin e Teli Shyti sasin prej 86 kg kanabis fshirur në 2 fuqi dhe në 2 thas plasmasi me vakum. Po ashtu janë zbuluar dhe sekuestruar një armë zjarri automatik, një makinë dhe një motociklet.
Përpasoj është bërë dhe arrestimi në flagrancë i vëllezërve Altine Telishyti, përkatësisht 36 dhe 26 vjeç, të cilët sipas policisë po përgatiteshin për trafikimin e lëndës narkotike drejt Italisë. Goditja anti-kanabis është bërë dhe në skrapar, ku zbuluan dhe sekuestruan 72 kg kanabis. Lënda narkotike ishte fshehur në një tunel në fshatin Stror të Skraparit. Lidhur me këtë rast, policia është vënë në ndjekje të 2 banorëve të zonës, emrat e të cilëve nuk bëhen të ditur për shkak të hetimit. Edhe në Gjirokastër, policia ka zbuluar një sasi prej afro 5 kg lëndë narkotike, e cila mbahej në një stan në fshatin Kolonjë të Gjirokastrës. Përpasoj është bërë arrestimi 61 vjeçarit Muzafer Shkrepa, në stanin e të cilit u gjet dhe lënda narkotike. Policia e shtetit bën të ditur se vijojnë aksionet anti-kanabis në të gjithë territorin. Gjatë inspektimit të rrugës së rikonstruktuar, Shefqet Kuka në njësinë 4 në Tiranë, kreu i bashkisë Erion Veliaj deklaroi se bashkia do të vijojë të punojë edhe gjatë ditëve të verës dhe gjatë fushatës pashtu. Ai paralajmëroi se sheshi Skënderbej do të hapet në 10 qershor. Bashkia e Tiranës ka përfunduar ndërtimin e rrugës Shefqet Kuka si dhe rrugëve Lisa në njësinë 4, investim që u vjen në ndihmë rreth 20.000 banorëve të kësaj zone. Kryetari i bashkisë Erion Veliaj inspektoi përfundimin e punimeve, ku theksoi se fali investimeve të tilla është mundësuar transformimi i një zone në të cilën nuk kishte vënd dorë prej vitesh, ndërsa deklaroi se këto investime janë treguesi punës së bashkisë. Velia njoftoi se sheshi Skënderbej do hapet në 10 qershor. Kjo ishte një zonë e ngjashme me shumë vende që kemi parë nëpër dokumentar në Afrikë. Balta deri në gjuhë kur binte shi, edhe pluri deri në fyt kur kishte diell. Rruga sjell civilizim, edhe unë besoj që po japim një model ku edhe këtu që është pika ndarëse midis Dajtit edhe njësisë 4. Po edhe në sheshin Skënderbej punohet me njëjtin cilësi edhe të njëjtin ritëm. Sigurisht, me sheshin Skënderbej që japim datën 10 qershor, japim sinjalizimin e një Tirane moderne, ama nuk kemi lënë pas dore asnjë zonë të periferisë. Kryebashkiaku bëri thirrje qytetarëve për ruajtjen e investimeve dhe i garantoi ata se pavarësisht periudhës zgjedhore apo pushimeve të verës, Bashkia e Tiranës do vijojë të jetë në krye të punëve publike. Do vazhdojmë të punojmë edhe gjatë fushatës, edhe gjatë pushimeve, edhe kur të fillojë shkolla, sepse besoj që vetëm duke punuar çdo ditë, sikur është dita e parë e punës, që të sigurohemi që Tirana që duam është shumë afër. Kemi arritur shumë. Paralelisht me ndërhyrjet në rrugët kryesore, Velia i theksoi se bashkia do vijojë të investojë edhe në përlagje dhe rrugë dytësore të kryeqytetit. 47 projekte janë zbatuar në qarkun e Elbasanit në pak vite. Kjo është deklaruar nga Ministrja e Zhvillimit Urban Eglantina Gjermeni. Gjatë konferencës për perspektivat e zhvillimit të qëndrueshëm ekonomik e social në Elbasan, Gjermeni ka theksuar se synimi është nxitja e mëtejshme e zhvillimit ekonomik në këtë qark, duke shfrytzuar potencialet që ai ka. Në këto 24 muaj të qeverisjes Rama, në qarkun e Elbasanit, qeveria shqiptare ka financuar plot 20 miliard lekë. Edhe, në fakt, janë realizuar vetëm nga fondi, po flas për fondi i zhvillimit rajoneve dhe për projekte të rilindjes urbane, kryesisht 47 projekte janë realizuar vetëm në qarkun e Elbasanit. Kështu që them që është një bazë shumë e mirë për zhvillimin e qëndrueshëm të këtyre zonave, është një punë e mirë e bërë, e cila do pasuar dhe do vazhduar me të gjitha ndërhyrjet e tjera, qoftë në zona ku ne nuk kemi mundur të realizojmë projekte apo të mbështesim projekte sipas nevojave të qytetarëve, por qoftë edhe në zona të cilat janë rurale dhe tashmë janë pjesë pas reformës territoriale administrative, janë pjesë e bashkive të reja. Kështu që aty duhet të mësojmë më fort dhe them që në vazhdimsi fondet e zhvillimit rajoneve apo projekte që bashki duhet të realizojnë, duhet të synojnë që si rast koncentrik projekte të realizohen jo vetëm në qendrat e qyteteve, po të shpërndahen në të gjithë periferitë e bashkive të reja. Në muajin ndërkombëtar të Evropës mbahet për të dytin vit takimi me sipërmarrës të rinj, të cilët kanë hedhur bazat e një investimi të ri. Ky event ka mbledhur rreth 30 sipërmarrës të rinj me objektivin për të qëndruar dhe investuar në Shqipëri.
Projekti EU Transit Tirana vjen për të dytin vit radhazi në kryeqytet, pikërisht në muajin ndërkombëtar të Europës, objektivi i të cilit është integrimi i sipërmarrjes rinore. Ky projekt ka për qëllim të bashkojë vendin tonë me vendet e BE-s, si një model i suksesshëm i ndërtuar mbi parimet të patjetërsueshme, të cilat kanë objektiv zhvillimin e përbashkët, duke besuar fort në rindërtimin ekonomik dhe tregjeve të përbashkëta. Bizneset e vogla dhe të mesme janë ato grupe të cilat mundën realisht të kryen shumë vlerë të shtuar për ekonominë shqiptare, mund gjithashtu të jenë grupime të cilat kanë impaktin më të lartë në përmirësimin e cilësisë jetës së njerëzve dhe kanë impaktin më të lartë në rritjen e punësimit në vend. Ky aktivitet sot ishte pikërisht një përpjekje tjetër e jona për t'i treguar njerëzve që shikoni, mundësia juaj për të provuar veten dhe ide dhe energjitë tuaja është aty. Ne jemi gati t'i ndihmojmë, ne kemi fonde financiare jo të vogla për t'i dhënë mundësi secilit prej këtyre që kanë ide të vinë tani të aplikojnë. Ajo që është e rëndësishme është njohja e këtyre bizneseve me njëri tjetrin, vendosja urave të kontaktit dhe rritja e mundësive për investim dhe për hapjen e tregjeve të bizneseve shqiptare edhe përtej Shqipërisë. Sektorët potencial që pritet të takohen në këtë event në muajin e Europës janë turizmi, shërbimet dhe produktet kreative tradicionale të vendit tonë. Në këtë event janë mirëpritur sipërmarrës të rinj, të cilët kanë lidhur bazat e një investimi të ri, ose kanë në plan ide inovatore për të qenë sipërmarrës kreativ, me një objektiv të qartë për të qëndruar dhe investuar në Shqipëri. Një trend i ri në bregdetin shqiptar janë tashmë prej vitesh çadrat e plazhit me përbërje kashte. Petrit Musta nga Delvina, i cili prej 10 vitesh prodhon në mënyrë artizanale këto çadra, ka treguar për News24 se duhet shumë punë për të arritur në produktin final dhe të ardhurat që siguron shpesh nuk e justifikojnë punën e të gjithë familjes që angazhohet. Ndërsa je duke pushuar në plazhet e Eksamilit, mund të dallosh fare lehtë këto çadra prej kashte. Përveç se tërheqin syrin e pushuesit për bukurinë që i karakterizon, ato janë edhe tepër funksionale, pasi nuk reflektojnë rrezet e diellit. Këto çadra i prodhon në mënyrë artizanale dora mjeshtërore e Petrit Mustës nga Delvina. Ne këto po i bëjmë për plazhin. Janë çadra për plazh. Tani ne po shtrojmë kallamin këtu për ta lidhur, për të veshur komplet të çadrën siç u bë ajo atje. Ne kemi 10 vjet që punojmë me këto. Vetëm me porosi. Na porosisin mi bëjmë dhe i çojmë në plazh. Kemi bën ja 200 copë, kemi edhe të tjera për të bën ja 500 copë të tjera, vetëm në Sarandë dhe në Bosh. Domethënë kemi zonën nga Himara dhe në Ksami. Kemi dhe në Durrës, vetëm me porosi. Petriti thotë se nuk është e lehtë të bësh një çadër të tillë, prandaj atij duhet të angazhojë të gjithë familjen dhe e gjithë puna përfundon në oborrin e shtëpisë në hyrje të Delvinës. Kallamin e blejmë në poçem të Fierit. Punojmë si familje. Veti 5 po bëjmë 10-15 copë. Mbas mundësive që kemi, ndjehemi të kënaqur se pa punë jemi. Ushqemi me këto, nxjerrim bukën e gojës, se s'kemi ku të vemi. Në 10 vite nga dora e Petrit Mustës, janë prodhuar rreth 5.000 çadra. Çadra ne këtu që kemi prodhuar, po ta zëm që nga Ksamili edhe në Borsh, po thuaj një 5.000 çadra që kemi prodhuar. 5.000 çadra po. Gjithë plazhin e Ksamilit, të Sarandës, të Borshit, të Lëkovës dhe në Dhrimi ne mbulojmë. Petriti i premton se do vazhdoj të zbukuroj bregdetet me çadra kashte, duke ofruar një panorame dhe më të bukur për pushuesit. Në Gjirokastër gjatë kësaj fundjave po zhvillohet Fustanella Festival me këngëtar të rrymave të ndryshme nga Evropa dhe Amerika. Ministri e Kulturës Mirela Kumbaro tha se përmes aktiviteteve të tilla po rihetëzohen monumentet e kulturës. Këngëtar nga Europa dhe Amerika janë mbledhur në Gjirokastër për të sjellë muzikën e tyre më të mirë në aktivitetin e veçantë të emërtuar Fustanella Festival. Qëllimi i këtij organizimi, sipas ministres së Kulturës Mirela Kumbaro, është para së gjithash promovimi i Gjirokastrës dhe mënyra më e mirë për rihetëzimin e monumenteve të kulturës. Prej 4 vjetësh Ministria e Kulturës mbështet dhe nxit shumë fort të gjitha ngjarjet kulturore që skenën e zgjedhin jo brenda 4 mureve, por skenën e zgjedhin në sitet e trashëgimisë kulturore. Kjo ndikon në rritjen e numrit vizitorëve, në rritjen e të ardhurave, por sidomos në nxitjen e ekonomisë së qytetit, ku praktikisht të gjitha hotelet, restorante, taksit dhe shumë shërbime të tjera në qytet aktivizohen dhe gjallërohen në të tilla evente. Ashtu si palat e shumta të fustanellës shqiptare, të shumëllojshme janë dhe rrymat muzikore të prezantuara në këtë festival.
Trenet të bardha do të gjallërojnë qytetin e UNESCO-s fal Fustanella Festival, çfarë ka kthyer Gjirokastrën në destinacionin e kësaj fundjavë.